Ne ndoqëm pak Formula 1 se çfarë bëhet në gara, por ne kemi bërë realitet Formula 1, sepse kemi marrë dy modele dhe kemi shkuar t'i japim makinës. Kemi bërë një garë shumë të bukur në fakt dhe shumë gjëra interesante na kanë thënë vajzat. Modelet në fjalë janë Endi Cini dhe Katerina Sheno. Diqini se cila është pilotja më e mirë mes tyre. Tash është momenti sfidës, po jo këtë lloj sfide. Është sfida ime preferuar në fakt, sepse do bëjmë gara me makina. Gocat nuk i kemi pilote, i kemi modele, edhe jemi me Endi Cini. Endi, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni, mirë. Dhe Katerina Sheno. Katerina, përshëndetje. Goca, e keni provuar në njërë më parë këtë? Jo, dhe të gjithë ka njërë të parë dhe nësa do e kalim në pistë. Katerina, po ti e ke provuar në njërë? Jo, po dhe për mua është hoja parë, me zi presë të provoj. Andaj po i shef këshu, do piket të makinën të ndë. Si jeni me adrenalinën? Flak fare, shumë lartë. Ti Katerina, si e? Një dhe gjë, shumë lartë. Mirë, ti shofim gota se kush është me zonja. Mirë, para se gota të fillojnë garën, dhe të rëgëm njërë se qarë është katodromi. Unë jam e Mandi Zaqën, Mandi, përshëndetje njërë. Përshëndetje ju. Ti e themelu si e katodrom Tiranës, apo jo? Po. Mandi, pse e themelove ti katodromi edhe cili ishte qëllimi jëtë? Po, duke parë që një Itali është shumë e përhapur, Gjermani, Francë, të vëndet, dhe duke parë që nga këto makina dalin gjithë pilotët e Formule 1-shit, mësën si certifikat apo si patent me fjallë nëse ti s'ke kaluar të makinat karting, nuk mund të shkosh Formule 1 apo rally apo ku di unë. Kështu që duke parë një adrenalin pa parë një Itali, dhe kjo pjesë e këtyre makinave të vogle që t'japin këtë ndjesin e shpejt, një fjallë për tesu shpejt, me ndova pse jo mos t'a bëjnë dhe një në Shqipëri. Cilat janë regullat bazë për t'i dhe një makinet të tjilë? Po, regullat bazë janë e para jërë duhet në bajmë kokore, qafore, dhe më këto pjesët kryesore që dikush mos dëmtohet, gjithmonë gazë ishi limituar si pas klientelës, dhe hulja ngritja nga kartingu që gjithmonë duhet hulesh me kujdes, duhet qosh me kujdes. Në imandi pëse duhet vinë njerëzit tu të bëjnë gara me makina në go-kart? Mund t'i bëjnë në rrugë përshëm me makinat e veta? Po tani në rrugë nuk lejohet e para, e dyta rezikshmëria është më e lartë, e treta nëse ti bënë gara me makinat naja dhe dëmton makinën, kostot janë më të larta. Mandi, kush janë më të zotë në timon ke këto lloj makina, që femrat apo meshkujt? Kush janë merë më shumë dorën? Në njëherë kur vinë quna kështu që bëhen djemë përshëm që bëhen me idenë që une ngasë filan makina për kështu, edhe unë kam sa vajza që kur bëj gara për shëmull, i regjistroj, i regjistroj dhe i them, po ti marrë më telefon dhe të vinë këtu, kam frikë se s'do e kapë çdoftë. Në ka dhe vajza që ecin shpejt dhe kontrollojnë këtë makinë. Mirë, edhe ne kemi bërë një grup goca tani, kështu që para si të fillim garën, do dua shumë që ti na japësh disa instruksione, vajzave sidomos, edhe qofim se kush do jetë fituesja. Ta shikojmë. Jeni gati vajza? Gati. Tani kjo makinë funksionon çdo gjë mekanike. Harrojni makinat që keni ngarë në rrugë. Mirë? Pa. Qëto frenat që janë majtas dhe gazi djathtas, domethënë, ke dy këmbë, dy pedale. Pa. E shtyn gjithmonë me gjuhë, shtyn gaz, e hiq këmbën dhe frena majtas. Po frenat gjithmonë kështu me kol, po, dy herë, tre herë. Bravo, shumë mirë. Pak fort në fund, mirë? Mirë çupa? Dhe gjëja më kryesore që ngatrojnë të gjithë është që ti po ngjet një makinë gare, duart e timonit të dyja se pak i kthehet majtas djathas. Dhe ti do mundohesh në pistë të rrish në krah të kundërt të kthesave. Kokoren do ta mbajmë në kokë se s'bën, për siguri. Dhe suksese në jetë. Shumë e bukur dhe super adrenalin, më pëlqen shpejtësia. Ti jep makinës në jetë reale, jo këtyre të garave. Ka ndonjë ndryshim të madh? Vetëm te pedalet që kanë ndryshe frenat edhe gazin, por që jo, njëta gjë me timonin dhe të gjitha. Lejmë për gjërat e sportit, shumë edhe kthehemi te karriera jote. Si e ke nisur ti modelin? Më kanë ndaluar në rrugë
një menaxher në fakt e një kompanie të huaj dhe më tha që bëm për modele. Në fillim më mora pak përkesë sepse modelimi në Shqipëri nuk është aq shumë profesionale. A e të duke besueshme se të ndalën në rrugë kështu siç si nëpër filma? Po në fillim jo, më duk ishte pa besueshme, por duke folur më mbushën mendjen për një muaj, pa thash okay, do iki jashtë ta provoj një. Çfarë mendi shkove? Herën e parë kam qenë në Milano, s'ndeta shumë një muaj, sepse ishte shumë e vështirë për mua, isha edhe pa experience. Herën e dytë isha në Kin, qëndrova 3 muaj të verës dhe jam kanë që pa fund. Aty ishte super experience. Si është modelingu jashtë krahasuar me këtë në Shqipëri? Shumë... Sinata me ditën. Pikë sinata me ditën, shumë më mirë, nga çdo gjë. Është e vështirë me shumë modeling këtu, se ku ka shumë paraqitje edhe gjëra të tilla. Ty të ka penguar kjo gjë? Jo, s'nuk kam penguar në fakt. Ka pasur shumë, do të thënë kam pasur shumë paraqitje, por që nuk kurse më kanë ndaluar që kam vazhduar. Thënë, sa vite ke këtu ta që po bëhesh me modeling? Kam nisur që 14 vjet, 5 vite. Ui, pas ke goxha. Ke menduar ndonjëherë ta lësh këtë punë? Jo, asnjëherë. Nuk do e lësh, domethënë do të vazhdosh. Mirë, përveç modelingut tim çfarë merresh tjetër? Jam marrë me prezantimin te Falco. Kështë eksperiencë shumë e bukur, do të aprovoj prapë dhe me shkollën, që që tjetër. Cilën këti primare, modelingun apo shkollën? Shkollën, sigurisht shkollën. Po nëse të duhet të zgjedhje për shumë modeli, e modelingun për shkollën. E kam lënë në disa rastë, pëse shkolla është primare për mua, po modelingun është thjesht pasion një momenti dhe i moshës besoj. Me qa kriterë është duhet për modelingun? Ty të është dashur të punosh shumë forma grupore, këto gjëra të shumë. Kam parë që në Shqipëri mund të bëhet çdo vajzë modele. Kriteret, gjatësia, pesha, përmasat trupore, fytyra, prerja, fizionomia, ka shumë gjëra që ka modelingu. Katerina, me çfarë po merresh aktualisht? Se ti lësh gjitha dhe ti që jesh nuk është e thjeshtë. Aq më tepër që duke edhe familjen, shtëpisë. E di, është e vështirë ti që ke familja, por që kam lëvizur që kam 10 vjeç dhe mësova që tri lart mamit dhe babit. Po, edhe shkollën edhe modelingun kam në plan të vazhdoj jashtë. Jam duke kërkuar si përgjithsisht për shkollën, por ti kur jashtë ti kem të dyja domethënë. Çfarë studion ti tani? Arkitekturë. Domethënë nuk jemi në modele bukur, jemi një vajzë shumë e zgjuar edhe me shumë talent. Po. Është kriteri që një model të merr patjetër me palestër, domethënë duhet të ketë ato forma kështu bombastike që jemi mësuar çofim apo mjafton të jetë e hollë, e gjatë, siç jemi mësuar çofim. Duhet ta mbaj trupin që kanë, nëse ka vetë ajo duhet thjesht ta mbaj dhe palestra duhet në fakt. Shumë modele. Mirë, ti na the edhe pak shumë e gatshëm shumë. Tani që ta zbulojmë për gjithë publikun edhe për gjithë ato që janë kurioztar në tim, ke një dashur Katerina? Jo, aktualisht jo. Pse nuk e ke një? Apo nuk zgjedh dot? Nuk zgjedh dot. Mirë, faleminderit Katerina që ishe pjesë e emisionit ton. Faleminderit juve. Tani kemi rrafë në Endi, sepse edhe Endi nuk më ndalëm në iki para të në disa gjëra për jetën e vetë. Endi, si të dhëtë një gjërë në makina? Ishte shumë shef, ishte era parë që provoja dhe më dha shumë adrenalin e të më dha të dëshirën për të përsëri të sërish. Shiko, se jep me vërtet adrenalin kjo xhiro këtu nga dëdrom, nuk është të pipë në reklamë emisioni. Jo, pa merak. Endi ti jep makinës në jetë normale? Fatkesisht jo, por është të shpeti do marrë një patent. Ta mësuam ne je përgatitur tani. U paratim. Mirë, i lëm njerë këto gjërat e makinës edhe garë kështu dhe bëjmë një qikë serios tani. Ti jeni merë shumë modeling, sa vite ke që merë shumë modeling? Në modeling jam marrë që 13 vjetës. Edhe ti 5 vjetë ke, si Katerina. Paka shumë. Do më thëmë për të logaritur moshën të ndë. Ka që shumë rastishme, do më thëmë se asërë se kam pasur si ide që e do vazhdo modelingën, nëse do e kem si hobby, ka që shumë rastishme në rrugë, një fotografë. Edhe ti në rrugë. Se keni dhe në fjallë. Ja, ja. Kam qënë duke e të në rrugë dhe isha ullë në një, po ullë isha në një lokaj dhe më ve një fotografë dhe më thot që uasa ti qënë kësë për modeli, ajde me se me prindin të diskutojmë për një gjë, kontratë, gjë e tila. Vëm një shooting, pas të e vërdo me agjensi dhe e për një shooting. Ti e kishe që vetë apo me që ta fotografi? Tani, pas të më shpjegur a i, më hyrën shumë shef se jam tip që vdes për foto, më në rrëj. Si gjithë gocat? Se ka dhe plus që s'ka që e mërë nejse. Edhe kështu, të më thëmë me fotot, me veshjes, të se stilin tim të veshur, edhe kështu fillova, vash a vash. Je penduar që e fillove? Të pyetën ja bëjt gjithve, me këdo njëri të sportit ose jo që merret me t'i qka e pjus gjithmona je pënduar, se ka shumë njëra që pëndohen për gjëra që bëjnë, ti je pënduar?
Të them të drejtë nuk jam venduar, por mendoj se modeli unë ka një moshë të caktuar për ta venduar, nuk është se mund ta vazhdosh të rjetën. Po që mendoj që ka një farë kohë që vazhdon, edhe do vendohem në qëfëse vë do vazhdoj akoma. Me çfarë moshe mund ta fillosh modelingun? Domethënë përgjithsisht vajza çfarë moshe është idealja për ta filluar? Mendoj se mosha ideale është 14 ose 15 vjeç. Po je shumë e vogël 14 vjeç, apo ai duhet e kupton, nuk e mund të gjesh një gjë, duket më neutrale. 18 vjeç që je fillon universitetin, më madhe pastaj do kesh angazhime të tjera në jetë dhe mosha 15 do të thosh idealja. E deri në çfarë moshe mund të vazhdoj kush s'ka don ky profesion nëse mund t'i vëm një emër të tillë? Tani kanë shumë modele që janë dhënë personalisht që mund të kenë një mosh goxha të madhe sa mama. Jo ato Victoria Secret, jo Naomi Campbell. Po që unë personalisht përndoj deri 18 dhe gjysë të vazhdoj dhe pastaj një pashë modelik. Po nuk e ke menduar që kosh jashtë, për shumë të bësh modele jashtë? Ka shumë është një punë pa shumë lodhje, kaqes? Ja, kjo është e kishe që modelimën në vlerësojnë shumë, është në shumë risë, si Shqipëris i ashtetis, do mos i ashtetit që një fasinjë të pasën se Shqipëriajt me i kap një mik një gjë. Si që funksionon këto? Po që risko mund në ketë jashtë? Do më thëmë përveç faktit që ti mund t'je shumë e talentuar, shumë perfekte për ta bërë këtë punë, çfarë risko mund të ketë? Po gjerizi nga më të rrezikshme, do të thënë që nga çmimet, pse janë vërtet ato skandalet seksuale që plasin nëpër media dhe nëpër gjëra. Po, tani media duan të bëjnë një lajm, po bazohen nga një vërtetë. Ku ka zonë nuk është pa gjë. Po, fikse. Edhe këto rrisit e gatshmimeve, konkurenca madhe, vendet e mëdhenja, për shumë shumë dele kërkojnë të punojnë në Kinë. Nuk e preferoj në Europë, domethënë sepse në Kinë ka edhe më shumë. Po pse në Kinë? Se edhe Katerina kishte qenë në Kinë dhe kishte pasur një eksperiencë të tillë. Pse në Kinë? Kina ka tregun shumë të madh, paguhet shumë mirë. Domethënë nuk është si të bëj një krasim me Milanon, për shembull, që në Milanon ti mund të rish për me orë të tëra për një casting që domethënë audicion dhe ke shanse shumë që mund mos pranohesh, sepse në Kinë ke pranohesh direkt. Pranohesh direkt. Të shumë shumë veçantë. Mirë, po ndonjë nga familja, nga fisi që merre modeling ke pasur? Jo, jam e para. Po të shpis ka qënë gjithë mund akur që ti të mereshe me këtë gjëm? Tani babi, si të gjithë po valare që jam pak fanatik në të mirë. Dhe da them të babi, okej. Okay. Nuk ishe shumë d'akord, se dhe që isha e vogë. Je dhe vogë në thoste, nuk është për ty, e të rivëri, e këpërësish. Edhe pastaj më avë sa vash unë sua dhe ajes edhe babi mërë me artë dhe kupton pak të fushën e artit. Si jemi ne shqiptarët, do më dhe Shqipëri janë krasi me këtë vëndet e rajonit, me Kosovër, Macedonin, si është modelingu, është në të njëti nivel apo? Tani, të me paraspesh për pagesa dhe gjyrat janë me vërtet shumë kesh, shumë hudit. Ne? Nuk e vjeshtë, të një të treja, se krasi me Macedonin, Kosovën edhe Shqiprin. Po që kështu mendoj të veqoja më shumë në Macedonin, sepse dhe më kështu më i evoluar. Jemi pak më për të prapëndetur. Po, aji mentaliteti gjithmonë, në qdo fush kështu. Po mirë, fitoni para ju modelit, me qënë se më the, pak të në përgjithsi, jo vetëm Kosova edhe Shqipëria, po më përgjithsi. Fitoni para? Të thash, pagesat e shumë të ullëta, në qëfë se do të vazhdosh modelingu në profesion, do e kesh më vështirë. Kurse për pasion për shumë si puna ime, ato para që mund marrë që ke lënë për një fund javë, se vështë për një. Jarë pa i marrë akoma. Ja, përshqise. Mos bëj këshu përgjimë e sepse që dukohet për rezi. Pa mirë, sa mund të marrë, për shumë një model, se jem shumë kurios, dhe më thënë merë pak, merë shumë, pa asni nuk thot qive konkrete. Shiko, nuk është etike të fjesën për shifra. Asë për moshën, asë për peshën, pra që ne nuk kemi fitra, kështu që ne thuaj, sa mund të marrë një modele, pra fërsisht me një filat, po themi, këtë në Shqipëri. Ta një shturbe, vërtu ta them, për zotë. Se do e linin gjitha modelingun, edhe ato që e kanë, më nuk dhe vazhda. Bajt, po them, një shindero. Minimumi. Një parat, do me thënë. Pa. Po, këto rritet sociale, ju ndimojnë juve që të reklamoni veten, publicitete dhe gjera tila. Edhe ajo në fitim për se unë kam parë shumë gota, po përfshi dhe vetën ti me këtu, që në përrejtë sociale e përdojnë shumë si biznes, po themi, dhe më të më bëjnë reklama, po. Rritë si tiri në pare, Instagram e këto gjyra, të zohet sa followers ke ti, që të bësh marketing për X brand, edhe në me që paguesh, dhe më ndysë se më shumë paguesh për këto marketinge që bërë një kalam, që për një sfilat. Unë kam parë rrasë të
që unë vetë, domethënë kam ndihmuar agjencinë time, kam parë një vajzë shumë të bukur në rrugë, kam thënë ti duhet bësh modele, hajde me mua. Fillova agjente ti. Po, agjente unë. Edhe janë interesuar, janë shpjeguar edhe kanë ardhur plot ose në Instagram, ka pasur plot raste. Janë të shumtë domethënë, edhe ne firma shqiptare kemi të bukur në Instagram. Kjo reklama nuk duaj. Po gjithsesi, ku jo? Në Instagram. Shpresoj mos të çpoj njëri kjo kunja jote. Ja, ja. Po nuk besoj se do kushtohet njëri shumë në kjo se ti na the shumë gjëra të bukura në fakt edhe shumë produktive. Edhe shumë habi që një vajzë moshës tënde të jetë kaq e pjekur edhe me kaq këmbë tokse. Njerëzit kanë një mendim shumë ndryshe për modelet, edhe unë vetë në fakt e kisha. Derisa bashkëbiseduam bashkë, që unë falenderoj shumë që ishe këtu me ne dhe ndave këto gjëra. Faleminderit ty, po kjo mendimi që mund të kenë njerëzit është si përfaqësues sepse dhe modelet superfaqësisht e përfaqësojnë veten, vetëm duke treguar bukurinë, domethënë as janë të karakterit të tyre. Mirë, nuk është se janë gjitha kështu si ty, kështu që duhet t'i njofësh. Shumë faleminderit. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur dhe për këtë javë. Unë ju ftoj të na ndiqni sërish të mërkurën e ardhshme ora 17. Do kemi shumë adrenalin. Shihemi.